për krime genocid. Zotë Maligji, doja të pyesja pak se çfarë raporti do të ketë shtëpia e Bardh, Donald Trump me Kosovën. Shumë janë ata cilët mendojnë se me administratën Joe Biden procesi i dialogut ka qenë paksa i ngadalë për arsye edhe të tolerancës së treguar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë thuhet se me Trump gjërat do të jenë më dinamike, ndoshta edhe më imponuese. Nëse do t'jenë në favor negativ për Kosovën, apo jo, mbetet për t'u parë, po doja për ju është një analizë para prake. Më lirë, mund theme se që nga invazioni i Kremlinit në Ukrajinë, edhe zhvillimet politike dhe geopolitike kanë ndryshuar në arenën ndërkombëtare. Mund theme se lirisht se Amerika, sot Trump, nuk ka kohë të merret me Kosovën, as me Shqipërinë. Po ama është konflikti hapur, dhe qëllimi i presidentit Botës është që të mbyllë konfliktet. Po desh të them këtu, sepse aktualisht Kosovë ka paqe, në Shqipëri ka paqe, dhe Kosova dhe Shqipëria janë bira e mbrëmë e kavallit. Bili mund themi bira e mbrëmë, bira e 32, sepse diku lexova nëpër media ndërkombëtare, Kosova është e 32-ta problem i Trumpit i cili do ta trajtojnë ditëve të ardhme. Javet e ardhme, muajve të ardhme, ose viteve të ardhme. Problemi 32 me radhë. Aty kemi Ukrainë, kemi Gazën, kemi Palestinën, lindin e mesme, pasaj në Afganistan, Irak e tjera, tjera, dhe Kosova, dhe me thonë, ne pse kemi halë të në probleme, së kura e dhejnë, pra ku ju ka dhe e zbishti, u ka dy njënja. Dhe me thonë, dhe shta me këtë të themë se problemi i Amerikës nuk është atë që i Kosovës edhe Shqipërisë, për shkak se Amerika e ka kryt vetër me Kosovën. Në është aty ka trupat e veta, bon stilin, e siguron sovranitetin e Kosovës dhe janë në bashkëpunim me qeverinë e Kosovës, me autoritetet tjera. Pavarësisht se tashti në media serbe ose opozita në Kosovë flasin me një zë kundër qeverisë Kosovës, apo kuku për në vjen Trumpi, që ka me bon tash, Albin Kurti. Asë qeveria Kosovës nuk ka probleme me Trumpin, po ka pas probleme me Grenell. Po, bili her pasera i ka humbi imazhin dhe presidentit Amerikan Grenell. Po, ama pritet që Grenell tjetë sërish krau i djath i Donald Trump, ma ditë marë pozicionet vështira, dhe në këtë këndvështrim ka diçka për të analizuar edhe për të folur, apo jo, Zoti Maligji? Jemi dëshmitarë se her ka nërë presidentet në krye të shtetit Amerikës për her i pari u zgjedhur edhe sekretari i shtetit Amerikan. Po, kësaj radhe e shifni edhe vetë që sa një kryzë gjedhjet, 6 janar ishi, është edhe 6 nëntor, pardon, edhe është duke hezituar, sepse gjithë departamentet gati ka ndalë, kush do t'i pri, du t'i odheqë. Po ende, qështja e sekretarit të se departamentit nuk është e mëruar, me gjithë aty jam 3-4 emna, ku përfullet edhe Richard Grenell, për shkak nuk e ka një reputacion në Balkan me gjithat Grenell, qësh ka qenë fillim. Po shkak një ashmëris me palën serbe, kuptohet aty. Dhe ku jemi këto, si që dini ju, unë kam pasë intervista gati me gjithë prokurorët e gjukatës Hagës, duke filluar nga Richard Goldstone, pastaj Luis Arbour, një kanadeze, ka qenë prokurorë e fuqishme, dherë të Carla Del Ponte, bile në vitin, aty kam qëlluar në Hagë, më 28 qershor 2001, kër erdi aty kër u ekstradua kriminelli serbë Milošević. Dhe aty ishi vetëm se naftoj, vetëm se 2 gazetarë kanë qenë. Isha unë aty edhe kjo Kristjana Manpur e CNN-it. Bine në morët të dyve, në qitin në dritare, pa shikoni kolegët e ju, nuk është ta protest, po është gjithë gazetarë, 200-300 gazetarë. Dhe aty tha se do të filloj proces për ishë Jugoslavinë, gjykata, këtu jemi me zonjën Ponte, apo jo? 25. Zonjën Maligji. Po, edhe aty e tha se këj proces do zgjati në 10 vite, po në fakt pas një interviste tjetër, ja tha zonjën Maligji nuk zgjati 10 vite, për 25 vite gjykata e Hagës. Edhe këtu, edhe në Kosovë, është folio se do zgjasin 5 vite 60, po ja sa vite o bërë, besoj se do zgjasin edhe 2-3 vite, ndoshta 5 vite, deri sa të regulohet që është ja, sepse ka dëshmitar ende duke pritëm në rrallë. Zoti Maligji? Ju si që dini... Po, përfundojnë. Unë këtë mund të them se nuk qëndrojnë akuzat se Hashim Thaçi ka marë pjesë në trafiku në organeve.
në intervjistën kur e kum pas me Kala del Ponte, ajo shumë e qartë tregon se Ashimtaçin unë nuk e implikoj në trafikun e organeve. Apo pavarësisht se Dick Martin përmes një libre e ka involvuar Ashimtaçin mrenda. Dhe këtë gjë e thot edhe zonja kolegja jone si CNN-it Kristiana Manpur që takova ditë më parë këtu në Gjenev. Me këtë deshta them se gjatë për këtë e ka dëshmuar edhe ish prokuror Zvistrani Kale del Ponte që nuk që ishte prokuroria krimeve të luftë të ish Jugoslavisë cila dënoi serbët me 1500 vjet i ka dënuar serbët. Do të thonë 15 shekuj burg. Si që dini 8 kriminal serb kanë vdekur në burg. Kroat 294 vjet ju kanë dhënë burg kroatëve, 42, 42 vjet bosnjakëve, ndërsa 13 vjet shqiptarëve i burg i kanë dhënë dhe 12 vjet maqedonëve. Por këto shifra janë të gjitha rreth krimeve në ish Jugosllavi. Tregues gjithashtu. Po, Kale del Pontes, Kale del Ponte, kthehemi te specialja. Po, diçka të fundit Zolli Maligji për specialen, sepse është bërë kryefjala, le të themi këtyre ditëve të fundit. Ashtu. Ashtu. Për shkak te specialja do them aty se në intervistën e fundit, Kale del Ponte në mënyrë direkte dhe indirekte e mbronte luftën e UÇK-s. Sepse si tha ajo, specialja ka bërë një gabim të madh për shkak se UÇK-n sepse ajo e ka akuzue regjimin e Miloševićit si një ndërmarrje kriminale dhe tash te gabimi më i madh i kësaj gjykate speciale në Hag është sepse gjykata speciale ka bën vetëm se kopi pest. Çato fjalë shkak akuzue Kala del Ponte Miloševićit, këta e kanë marrë për UÇK-n. A në fakt kjo është shumë egzageruar sepse UÇK-ja ka mbrojtur pragën e shtëpisë, ka mbrojtën votat e vit veta dhe është Kosova viktimë e krimeve. Dhe nuk qëndron se UÇK-ja ka qenë as është ndërmarrje për bashkët kriminale. Qartë. Zoti Maligji, të falenderoj shumë. Dhe, po. Po, dhe deshta them se, vesh deshta të shtoj, se këtu nuk u bë kam pas djekun diplomatën në Edit Harxhi para 15 vitesh, 20 vite, kishte një është diplomatia e parë që ka mbrojtur në UÇK-n, Edit Harxhi. Para 15 vitesh këtu në UKB, një polemik të ashpër ka pasur bile të nxeh me ish shefin e diplomacisë serbe Vuk Jeremić, i cili akuzoi shtëpinë e verdhë, ashtu quajtur shtëpia e verdhë, ka marrë